Tani të ndërruar shikuesve, jemi në ambientet e qendrës klinike universitare të Kosovës, saksisht në klinikën e kardiokirurgjisë, ku bëhet një punë sigurisht shumë e mirë atje, sikurse edhe në shumicën e klinikave, ose ne edhe në fillim e tham një lavdat për këtë punën që e bëjnë ekipet shëndetësore, mjekët, infermierët, këtë punëtorët shëndetësorë, sa do që e dim që kushtet nuk i kanë, çfarë do duhet edhe çfarë do donin edhe vetë ata në mënyrë që ta kenë edhe më të lehtë punën edhe më ndej, edhe detyrimisht edhe më të mirë edhe qasjen në raport me pacientët. E kemi Ganimet e Valivën atje. Po, ne kemi Ganën atje. Ganja, do të bisedoj me drejtorin e klinikës së kardiokirurgjisë, me zotrin Rifat Brahimaj, na tregoi pak më shumë për punën që bëhet në kardiokirurgji. E dim që është një ndër spitalet që ka një fluks më të madh të pacientëve. Përshëndetje Ganë. Mirëmëngjes Ganë. Mirëmëngjes edhe për juve në studio dhe gjithë teleshikuesit. Ashtu siç e njoftuat, gjendemi në klinikën e kardiologjisë ku do të flasim për operacionet e ndërlikuara. Të ftuar kam Rifat Brahimaj, drejtor në këtë klinikë. Mirëmëngjes zotri Brahimaj. Mirëmëngjes. Atë vetëm t'ju përmirësoj gjendjen në klinikën e kardiokirurgjisë dhe unë jam drejtori i klinikës së kardiokirurgjisë dhe do të flasim për operacionet që ju i përmendët. Këto ditë është realizuar një operacion në fakt janë realizuar 3 operacionet e tila. A mund të nga të regonit për qëfar operacione bëhet fjallë? Pa tjetër, atër bëhet fjallë për operacione pra në zemër të hapur, për zëvendësim të një valvule që quhet valvula aortale. Valvula aortale ndodhet në mes të zemrës dhe enës më të madhe të qakut në organizmin tonë, dhe në rastet kur është të dëmtuar në formë të ngushtimit të kësaj valvule ose humbjes e funksionit të saj që nuk mbyllet në mënyrë adekuate, duhet të zëvendësohet me një protezë artificiale, qoftë mekanike ose biologjike. Por deri tani neve këto operacione i kemi realizuar në mënyrë klasike duke i zëvendësuar ato. Dhe për herë të parë, javën e kaluar është realizuar zëvendësimi i kësaj valvule me anë të një metode të veçantë që quhet Perceval, që do thotë valvula zëvendësohet me një valvulë biologjike të cilësisë të lartë, duke bërë një hapje minimale të kësaj enit gjakut të aortës dhe duke shkurtuar dy fish kohën e operacionit. Në këtë mënyrë, pra pacientët kanë përfituar nga zëvendësimi i valvulës së tyre të dëmtuar nga një valvulë biologjike e cilësisë të lartë, duke shkurtuar kohën e operacionit dhe në këtë mënyrë duke ulur në mas të ndjeshme mundësinë e komplikimeve të mundshme, të cilat janë të mundura gjithmonë te operacionet e mëdha kardiokirurgjike. Pra operacionet kardiokirurgjike as më sa më tepër që zgjasin, as më tepër shtohen mundësitë për të patur komplikime të vetë zemrës, të mushkërive, të veshkave, të trurit e tjerë tjerë. Dhe pacientët pastaj do të kenë një këndellje më të shkurtër, pra më të shpejtë dhe mundësi për të lëshuar spitalin një kohë më të shpejtë, pra kostot spitalore të zëvendësi të këtyre operacioneve do të ulen dhe pacientët do të mund të këndellen shumë më shpejt për të liruar ambientet spitalore. Ka shumë pacientë që kanë nevojë për këtë lloj ndërhyrje? Po, numri i tyre është relativisht i madh. Neve, siç e thash, deri tani kemi bërë zëvendësim të këtyre valvulave dhe operacione të tjera në mënyrë standarde, pra me metoda standarde, ndërsa kjo metodë e cila është e re për herë të parë tek ne, realizohet me para shumë vitesh ka filluar në Europë, që është në vitet 2010-2011. Tani me neve me një projekt të veçantë nga klinika kardiokirurgjisë kemi shtyrë përpara këtë dhe do të vazhdojmë ta bëjmë normalisht me seleksionim të pacientëve, sepse jo të gjithë pacientët i plotësojnë kushtet për këtë metodë të re, por do të vazhdojmë ta bëjmë edhe më tutje dhe numri i pacientëve sigurisht që kanë nevojë dhe që janë të seleksionuar për këtë lloj metode të re dhe shumë efikase është jo i vogël. E përmendet që shkurton kohën e operacionit, edhe më shpejt edhe pacientët lirohen. Si qëndroni me kushtet sa i përket hapësirës dhe mundësive për të pranuar pacientë? Po, këtë kemi thënë edhe më përpara. Do të thënë, neve kemi... Jemi këtu tek një pjesë. Po, është një pjesë e kujdesit intenziv, pra dy krevatet e kujdesit intenziv shtesë që ne i shfrytëzojmë në rastin kur kemi numër më të madh pacientëve të operuar. Pra ne kemi probleme themelore me hapësirën në kujdes intensiv dhe me numrin e vogël të infermierëve, të cilët do duhet të kujdeseshin për pacientët në fazën e hershme postoperatore, pra që nga dita e parë në tutje derisa ata lirohen nga kujdesi intensiv dhe kalojnë në repart. Pra neve do duhet që të rrisim kapacitetin në kujdes intensiv dhe të kemi numër më të madh të kualifikuar të infermierëve, të cilët do duhet të kujdeseshin për këta pacient në fazën e hershme, që është një fazë relativisht e ndjeshme e kujdesit intensiv minutë pas minute. Dhe të gjithë pacientët janë në fazën shumë kritike dhe mund të jenë shumë jo stabil në rastet që atyre nuk ju ofrohet ndihma e kërkuar. Qëse jeni drejtor, a mund të na jepni statistika sa është numri i pacientëve që kalojnë, nuk si mund ta themi në muaj apo në vit gjatë në këtë repar? Po, patjetër. Atëherë neve këtë vit vetëm kemi filluar të rrisim kapacitetet dhe operojmë pavarësisht 30 pacientë në muaj, që do të thotë brenda vitit do të kemi sipaku 350 pacientë në operacionin zemër të hapur. Pra, marrë parasysh këtu që këto operacione janë shumë të mëdha, kërkojnë angazhim të një stafi në numër të madh, kërkojnë angazhim serioz, zgjasin për një kohë
për një kohë më të madhe sa të tjerët. Marrin kohë përgatitja paraoperatore, para operacionit, operacioni vetë zgjat, siç e thash, dhe kujdesi postoperator ka një periudhë të rehabilitimit më të gjatë. Pra marr parasysh këtë dhe kapacitetet që ati kemi, një numër prej 350 deri 400 raste sa ne synojmë të bëjmë këtë vit, është një numër jo i vogël. Normalisht kërkesat janë shumë më të ndaja se kaq dhe ne do të mund të rrisnim ato akoma më tepër sikur të kishim hapësirë më tepër dhe sikur të punsonim infermier të kualifikuar për mbikëqyrjet e tyre, ndërsa numri i kardiokirurgëve dhe anesteziologëve besoj që është i mjaftueshëm për të patur një numër mbi 500 operacione zemër të hapur brenda një viti. Vetëm për shkak të mungesë hapësirës edhe infermierëve. Po. Normalisht do të duhej që të kishim edhe furnizim adekuat me materiale shpenzuese të cilat neve na duhet. Nuk duhet të harrojmë që kardiokirurgjia është furnizimi më i vështirësuar, i vonuar shpeshherë, pacientët nganjëherë detyrohen edhe të blejnë vetë materiale shpenzuese, por që kjo ndodh në të gjitha klinikat, jo vetëm të ne. Prandaj po të kishim këto kushte të siguruara siç e thash, ne do të mund të rrisnim kapacitetet tona që lista e pritjes të shkurtohej, që numri i pacientëve që operohen këtu të jetë shumë më i madh dhe të ofrohet cilësi. Neve po ofrojmë cilësi dhe përmend këtu faktin që në muajt e fundit ne kemi bërë operacione shumë të komplikuara dhe të mëdha dhe kanë shkuar me sukses, pra ekipa jonë po ngritet në cilësi, ne jemi shkëputur nga baza operacioneve bazike pra dhe po synojmë që të barazohemi me qendrat rajonale në afërsi dhe me qendrat europiane me të cilat neve jemi në kontakt tash të vazhdueshëm. Ka premtime, ka mundësi që të zgjironi edhe me ambiente? Po, kemi biseduar, unë personalisht kam biseduar dy herë me ministrin Latifi për këtë çështje dhe ai na ka premtuar që do të kemi mbështetje për gjetje të hapësirave të reja dhe për punësim, besoj brenda këtij viti dhe për punësim të infermierëve të kualifikuar në numër më të madh për të patur në kujdesin intensiv para gjithash një infermier të kualifikuar për kokë të pacientit dhe kjo do të ofronte një standard të ri të mbikëqyrjes së këtyre pacientëve në klinikën kardiokirurgjike. Po ashtu kemi në plan bashkë me ministrin Latifi dhe ne tashmë kemi përgatitur projektin për aktivizimin për hapjen e kardiokirurgjisë pediatrike për operacione të fëmijëve të metave kongjenitale ose të lindura të zemrës dhe ne këtë projekt do t'ja prezantojmë ministrit Latifi, i cili na ka premtuar mbështetje për të hapur edhe qendrën kardiokirurgjike të operacioneve të fëmijëve pra që deri më tani nuk është të bërë, janë realizuar operacione me anë të misioneve të veçanta italiane dhe amerikane të organizatës Gift of Life. Por neve pas edukimit të stafit dhe hapjes së kësaj qendre, që besoj që do të jetë brenda një vit ose një vit e gjysmë në maksimum, do të jemi gati për të hapur qendren kardiokirurgjike pediatrike në kuadër të klinikës së kardiokirurgjisë, ku do të operohen edhe fëmijët pra me të meta të lindura të zemrës. Me qenë si përmend e fëmijët, cilat grup mosha kanë më shumë probleme dhe çfarë lloj problemesh kanë sa i përket? Të gjitha grup moshat. Pra ato janë defekte të lindura. Me ato defekte në zemër lind fëmiu, dhe pastaj ato duhet të operohen në kohën më të përshtatshme dhe jo të vënohen për të mos u shkaktuar ndryshime të pakthyeshme para së gjithash në sistemin mushkëror, pulmonar që quajmë ne, dhe janë defekte që duhet të korrigjohen shumica e tyre në mënyrë kirurgjike me operacione zemër të hapur. Ekzistojnë defekte të tjera që mbyllen përmes lëkurës ose prekutane, por shumica nga ato kërkojnë trajtim kirurgjik, pra trajtim operativ. Dhe të gjithë fëmijët që lindin e që numri i tyre duhet të jetë prej 1-2% në totalin e lindjeve të përgjithshme të fëmijëve, e që do të jetë rreth 100 fëmijë në vit në Kosovë, që është numër jo i vogël, pra kërkojnë do të duhet të trajtoheshin mirë operative dhe ne synojmë që të hapim këtë qendër kardiokirurgjike pediatrike së shpejti. Do të them për fëmijë deri tani nuk është bërë. Cilat janë ato moshat më të reja që kanë marrë shërbim këtu? Siç e thash, të rriturit po flas. Tek të rriturit kemi grup mosha të ndryshme që nga 20 vjeç e lart, pra varësisht prej llojit të patologjive ose prej llojit të smundjeve që quajmë ne, pra që mund të jenë valvulare, mund të jenë smundje koronare, mund të jenë zhërime të enëve gjakut të tjerë që neve kemi ofruar, pra prej 20-25 vjeç e lart kemi patur të gjitha grup moshat që ju kemi ofruar trajtim kirurgjik ose operativ. Diçka përfund nëse keni Zotri Ibrahimaj? Jo, neve po punojmë besoj maksimalisht në këtë klinikë me kapacitetet që kemi, me mundësitë që kemi, presim mbështetjet e qeverisë, ashtu siç është na është premtuar nga ministri Latifi, që të rrisim kapacitetet, të punojmë më tepër, të kemi paga më dinjitoze sigurisht për këtë punën që bëjmë, sepse është një punë shumë e madhe dhe me stres dhe me përgjegjësi shumë të lartë, dhe presim që të na mbështesin sigurisht në projektin që ne tham për hapjet e kardiokirurgjisë pediatrike brenda një vit ose një vit e gjysmë. Faleminderit shumë për suksesin. Faleminderit juve.
Pra, kaq për këtë linjë të drejtë, për drejtë kalëm linjën për ju në studio. Mirë, faleminderit Gane për këto informacione që ofruat për shikuesit e programit të mëngjesit, për punën edhe për